Urime, ditëlindjen e 4 të kanal 10. Suksese në të ardhmen. Kanal 10, brenda një kohë të shkurtër, është bërë njëri nga mediumet që përcillet dhe komentohet shumë, duke filluar nga debatet e ndryshme deri tek informimi. Për 4 vjet të radha, që nga themelimi, unë me kënaqësi marr pjesë në debatet e juaja të formateve të ndryshme. Audienca vazhdon të qëndroj besnike punës së madhe që bën nga të gjithë gazetarët dhe stafi përbrenda kanalit 10. Ky përvjetor e them se gjen shtëpinë mediale Kanal 10 me një shikueshmëri të lartë të televizionit. Unë besoj që është mediumi që ka pas ngritje më të madhe brenda 4 viteve. Kanal 10 urime ditëlindjen e 4 dhe uroj edhe shumë ditëlindje në informim të drejtë dhe të besuar për shqiptarët e Kosovës dhe diasporës. Urime. Për mes kësaj surje dua që të uroj Kanal 10-in, televizionin e gazetarve, për 4 vjetorin e themelimit të këti televizioni. Natyrisht dua të uroj shumë të mira, të jenë ashtu si që kanë qenë për herë, një shtëpi e cila do të shërbej për informimin e drejt dhe ti trajtoj probleme të shoqërisë cilat më së miri din t'i bëjnë gazetarët. Urime, ju shtofshin sukseset Kanal 10-in. Kanal 10, një institucion televiziv në Republikën e vendit tonë, feston 4 vjetorin e ditëlindjes së tij. Në rastin e këtij përvjetori të 4-të, unë vlerësoj se puna që po bën ky televizion është të një vlerë e shtuar dhe një pasurim cilësor, jo vetëm i skenës mediale, por edhe i hapësirës publike në përgjithësinë e Kosovë. Roli i institucioneve medjave konvencionale në vendin tonë, por dhe në përgjithësi në glob, është jashtëzakonisht të rëndësishëm, sidomos për faktin që një hapësirë publike e cila dominohet nga mediat sociale, e cila po rrezikon të fragmentohet gjithnjë më shumë nga gjuha e urrejtjes, po kontaminohet gjithnjë më shumë nga lajmet e rreme, këto institucione kanë për detyrë që përmes filtrave profesional e redaktorial që kanë të shëndrohen në institucione besueshmërie për sa i përket informimit të qytetarëve. Këto institucione po ashtu duhet të zhvillojnë kulturën e një lirie të shprehjes e cila shkon si tandem me përgjegjësinë e fjalës. Këto të gjitha janë parakushte që të kemi një hapësirë publike të shëndetshme që të zhvillohet një dialog e debat shoqëror, e politik, e kulturor, e kështu me radhë në vend. Andaj unë uroj që në festimin e çdo përvjetori, Kanal 10 të jetë një televizion lider në zhvillimin e kësaj kulture publike dhe një urim të përzemërt dhe të veçantë do të drejtoja për punonësit dhe gazetarët e këtij televizioni, e sidomos për shikuesit e rregullt të televizionit Kanal 10. Urime e festofshi për herë me shëndet e çdo të mirë në jetë. Përshëndetje për televizionin Kanal 10, me rastin e 4 vjetorit të punës së suksesshme, këtij mediumi të fuqishëm, nga zemra i uroj edhe shumë vite të tjera, punë të palëshme, me profesionalizëm, stafit dhe gjithë shikuesve që përcjellin këtë televizion, juroj shëndet dhe gjithat mirët. Ostënësi e veçanë që unë kom pasë shumë intervista në këtë televizion, si dhe performonë së vashë për grupin tim Qumilat në galat të Arben Hamedi. Sukses e kanoni e vetë. Hello, hello, televizioni i gazetarve. Shumë urime për përvjeturin e juj. Na falni se sot me roba plazhi, po po se ardhëm nga Imoni, edhe tash po presim me fajl vajqinosin me najtë regu shëtitorët në aton të Carë Lazari. Para shumë viteve, unë me 3 fëmijët e mi shkova në një emision të Kushtim Sadiku në një medium tjetër, sepse doja me njoftu fëmijët e mi me natyrën e punës time i mrapa kamerave. Ata me ndonin të kryeshin veç që babi jep lajme. Edhe kushtimi kështu si papritushëm që është shumë i dashur me fëmijë, i mori shëtitje jo 5 minuta, po një orë, për këtë studiot. Prej aty e të emisionit mëngjesit, këtu gatuhen, këtu mirëmesat, këtu është debati politik, studio, këtu prodhohen lajmet, këtu është emisioni sportit e tjera, dhe fëmijët e mi u ndonë të impresionum. Pas një kohë shkuam në televizionin KD aty poshtë e kjene në qendër qytetit, dhe kurim aty fëmijët e mi u stepën, tha, kjo është televizionin, thash po, ku është dyra e aqit kushtrim, thash po ja, kjo është një faqë gjithë kuzhina aty me një banjë, pas dyra dhe një studio, jetë nëzë si ka qenë. Pas një kohë, ardhëm të kjo dhe shikojnë një sante,
Dhe fëmijët e mi u ndonë të impresionum, tha, wow, kjo qenë ka më i bukur se CNN-i. E ku është zyra asit kushtrim? Tash, a shohë që atje e kanë këta zyrat fancy, po zyra vërtet e ty është qëto, në kuzhinë, në punë, bukën, në dorë, në për koridorë, në Bruxelles, e tjera. Dhe pikrisht që kjo dinamike punës e kushtrimit, e Arbenit, e Fidonit, e kanë ndërtu qëtë këllet sëtë, i cili me devocion i plëtson nevojat i kësoj shëshrije. Pikrisht, puna këtyre gazetarve që punojnë me Fidonin, me Arbenin, me kushtrimin, e kanë ndërtu një këllet, i cili din të punojnë heshtje kur i duhet kësaj shoqërie, por din të punojnë edhe me rebelizëm kur i duhet kësaj shoqërie. Ky është po kolegë i cili nuk ka pranuar që të jetë goje propagandës së një partie. Televiz nga një krah në krahun tjetër, por të jetë dedikuar që të kemi një shoqëri sa më të kulturuar dhe sa më gjithëpërfshirëse. Unë uroj që t'ju mbaj ky entuziazëm dhe nuk kam dyshim që kam ju mbajt edhe kjo dinamike punës që për qytetarin e Kosovës kolegë të mbetet gjithmonë në stacion kuq lodhësh. Ku knoqesh, po mbi të gjitha mësën pasin i manipuluar. Urime gjithve, shumë urime. Sevgili kanal On dostlarım. Kuruluşumuzun 4. yılını kutlarken ben de Kosova Türk topluluğu adına ve şahsi adıma sizlere enişten dileklerimle kutlarım. Kanal 10 ailesi olarak sizler başarılara imza atmış, Kosova Meclisi olmak üzere her alanda toplumun gereksinmelerini dile getirmiş, programlar düzenlemişsinizdir. Şahsi kanaatim, başta çoğunlukta olmayan topluluklar olmak üzere herkesin sesi oldunuz ve olmaya da devam edeceksinizdir. Temennim, daha da ilerlemeniz, çok güzel programlar yapmanız ve herkesin sesi olmaya devam etmenizdir. Bir daha enişten dileklerimle bu başarınızı kutlarım. Urime.